tjetër, alternativë kështu për ta nisur javën më bukur se është diku që ne kemi si ogurin e mbarë dhe që na uron javë të mbarë për gjithë fan lovers dhe këdo tjetër. I Radës, përshëndetje i Radës na vjen nga Shkupi, që ta dini. Nuk di si është koha andej, harrova ta pyes Lindonin, more ti me kratë të shkurtra, është vap, rripin e sigurim duke se nuk e kishte vënë. Gjithsesi do ta shohim tek video në vim. I Radës që na përshëndet dhe na uron një javë të mbarë është Lindon Berisha, që së shpejti do të vi me një projekt vetëm fare muzikor. Ta shohim pak si na uron Lindoni. Hey, what up, Tirana, këtu është Lindoni dhe ju përshëndes nga Shkupi. Uroj që të keni një javë të mbarë, të bukur dhe pozitive, gjithë ata që e shikoni Fun Day dhe Fatman e mrekullueshme. Ju uroj gjithat mirat, ja ku jam këtu në makinë, jam drejtuar drejt studios dhe do të regjistroj këngën time të fundit që dua prezentoj atje me plot dashuri. Peace and kisses.